Si kjo deponi e egër e cila gjendet vetëm disa metra përballë ambasadës së Amerikës, janë pothuajse në gjithë qytetin e Shkupit, ndërsa ankesa për kundërmim të erës së keqe çdo ditë pranojmë nga ana e qytetarëve. Qytetarët thonë se i gjithë Shkupi është ngulfatur nga mbeturinat, ndërsa fajin u lënë organeve kompetente dhe qytetarëve të papërgjeshëm, të cilët hedhin mbeturina ndërtimore dhe inventar pranë kontejnerëve. Ne mam zborovi, ne dishëm ku ka ja pominuva mulicata. Strašna rabota. Sega ne znam dali je do komunalna ili je do ljudje, to verojatno poveke, pošto i nema kontejneri, ama pa kontejnerite tamo mislim deka ne se toliko polni, koliko što ovde ima đubre, ovo je strašno. Celo Skopje je vakvo. Da. Ova gledka, da, sada kako da kažem. Da, sekade vo Skopje, znači sekade. Ne deka je naša vanaselba, sekade vo Skopje. Mislim ako naš što, papa Stratija. Ki qyteti Shkupi të vo, katastrof, katastrof, kokën vetëm shef. Papa Stratij, kjerët nuk e di, shka va, kjerë puna komunalis, pa punojna, s'punojna, pa bojnë greva, veç, kej s'mundja kjo për poplën shqiptar, për poplën, në më thonë, kej s'mundja, tjetër s'kam koment. S'kan faja sa to që i pastrojnë mbeturinat, poplë i ka vetë, vinë prej kambosit i shkarkojnë këto. Tu nuk e di. Tani si kalon aty, do mbeturina i mledhin, do si mledhin, nuk e di, misha është kjo punë kështu. Gjomat, dhe njëher i qelmi, dhe njëher vëm, vëtë shmom, era kretë. Se bashkë për balë kam që, për balë kam këtu banesën. Vë posled në vreme, znači, niko është vakër Skopje ne bilo, nasë bëvo relativno bilo čista. E se ashtu se odneso do ovaj kabasti od otpad, što je od kontejnerite, ja praznat se koja večer. Međutom, ono okolo kontejnerite što je unadeno, to je užas, znači ništo ne se onadi. Krivice ima i građanite koji što ne unadeno. Međutom, bar gradot ili koji treba da odgledat kako što ima i na zapad, denovi koga može da se sobira kabas otpad. Për kaosin e krijuar me mbeturina në qytetin e Shkupit nga ndërmarja publike higjienës komunale, fajnë u alën një pjesë të qytetarve, por edhe qytetit e Shkupit për mos miratimin e kërkesës për punëtor sezonal. Pikat jo legale krijohen si rezultati i depozitimit të pakujdesshëm të mbetjeve nga individ jashtë kontenjerve, pra në zona publike ose trafik. Për momentin, ndërmarja publike higjiena komunale Shkup nuk është në gjendje të zbatoj plotësisht planin operativ për ruajtjen e pastërtisë për shkak të pamundësisë së punësimit të punëtorve sezonal. Për shkak se programi për aktivitete shtesë në pjesën e pastërtisë publike nuk është miratuar nga Këshilli i Qytetit të Shkupit. Ndërkohë edhe kreu i komunës së Çajirit Visar Ganiu fajson qytetin e Shkupit për kaosin e krijuar. Dy vite me kryetaren e komunës së Shkupit nuk kemi komunikim as si kolege e as në mënyrë zyrtare dhe nuk e dim si të funksionojmë dhe në këtë moment është prioritet sepse pastërtia për qytetarët është shumë e rëndësishme dhe fenomen që duhet të ndryshojmë por edhe me parqe dhe gjelbrime. Përderisa të gjendet zgjidhje, problem shtesë për qytetarët janë edhe temperaturat e larta që kalojnë 40 gradë Celsius dhe kundërmimi i erës së keqe shtohet edhe më shumë.